A keni dëgjuar njerëz që thonë gjëra të tilla si: "Oh, me çfarë bote do të përballen fëmijët e mi kur të rriten?" Ose: "Sigurisht që nuk do doja të rrisja fëmijë sot." Mos ju vi keq, apo të keni frikë për fëmijët, një përi tuaj, sepse bota në të cilën ata po rriten nuk është ajo që ka qenë. Ashtu si Danieli, Davidi, Esteri dhe Pietri në Bibël, Perëndia i krijoi fëmijët dhe një përi tan dhe i ka thirrur ata në momentin dhe kohën e duhur. Detyra jonë është të ndihmojmë fëmijët tanë të njohin dhe të realizojnë qëllimin për të cilin Zoti i krijoi. Rritini në njohurinë e fuqisë së Perëndisë. Stërvitini ata në autoritetin e fjalës. Mësojeni të ecin me besim duke ditur se Perëndia ka kontrollin e gjithçkaje. Mos u mësoni frikën dhe dëshpërimin nga gjendja e botës në të cilën jetojnë, por shpresën se në Perëndin mund të bëjnë diçka për të. Perëndia nuk po vret mendjen se çfarë do të bëjmë me këtë botë rëmujshme. Ai po ngren një ushtri për të mposhtur errësirën dhe për ta bërë veten të njohur në të gjithë tokën.